gjem. Po kalojnë ditet, po kalojnë edhe muajt, por lëtet e mi akoma nuk janë larguar. Me ka marrë malli o gjem të përqafaj, me ka marrë malli për zërin tënë të ndëgjaj. Me mungën shumë për askujt nuk i tregaj, gjdo fjallë që me thëj orë me lëtë kujtaj. Me bere shumë dhërata me lem njaftë kujtime, për dhërata me e bukur do ishte kur të dëgjoj zërin tënë. Ndështë ati se ditë sa shumë të daja, për ty o gjem edhe frimen dë ndaljaja. Ta tish o gjem se ne nuk të arrojnë, basë që shërim me tjenet kur nuk të arrojnë, se me qdo gëzim dikush në mungan. Edhe unë me lëtë në sy me ndaj, se qdo gjë që i kur nuk thejet me. 27 orë ditëm që ma trishtoj jetën time. Në orën pas ditë të gjithëve në mërzite, me loqët e vdekis të kanë morë me mëshirë, kur ndrove jetë o gjem. Ishte ditë të gjithë kur morëm atë lëmë të zi. O që ju ka vdekur në thanë si për që di, në rësuan sytë nuk mu shumë e besu, e as me paramendu. Një ditë e ertë ishte shumë qëtësi, kur morëm një lëmë se jetë ndrove ti. 27 orë këtë ditë nuk do të arrojnë, nuk besuva se o që ju njëtë kanë ndru. Kelem dy lona që për ty gjithë mor me ndojnë, gjdo feqet e përket ty, ata ta festojnë. Falem derit.